Pra pritet që këto zgjedhje pra që do të organizohen në muajin nëntor të prodhojnë edhe politika, le të themi që ti përshtaten edhe Serbisë në dialog? Unë prapë zgjedhjet në BE ndonë se nuk i në vlerësoj për nga determinanca që mund të kenë, së do mos e për këtë procesit të rrjedhës së dialogut, nuk i shoh kush e disa të rëndësishme në raport me ato që do marrin vend në nëntor. Pra, e saj për këtë pjesë, sa do i konvenojnë apo jo Serbisë politika që do ndërmarrin që li do që tjetë fitues i zgjedhjeve të reja në BE, nuk e di, nuk mund të them, megjithatë shumicën e kohës të paktën perceptimi ka qenë i tillë nga qytetarët, shumica e qytetarëve në Kosovë se gjithmonë Bashkimi Evropian, pavarësisht se kush ka qenë duke udhëhequr Bashkimin Evropian në cilën do periudhë ka mbajtur anë dhe ka anuar nga Serbia, të paktën në raport me Kosovën. Pastaj edhe nëse shohim edhe raportin e Serbisë si Serbi drejt rrugtimit të saj në Bashkim Evropian, gjithmonë ka qenë elastuar dhe është trajtuar si tillë. Jo vetëm me masa gjithësuese, po edhe me, për shembull, është mbyllur një sy sa herë që të paktën themi standardet evropiane janë shkelur nga Serbia si shtet. Nga Beograd zyrtar.